Pas deklaratës së këshilltarit të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës Safet Neziri, se autorët shqiptar nuk konkurojnë për botimin e teksteve në gjuhën shqipe për lëndët profesionale, sot ka reaguar profesori Ekrem Iftari nga Gostivari. Në linjën telefonike ai për televizionin Koha tha se nuk pajtohet me arsyetimin e Safet Nezirit, se fajtor që kanë autorët shqiptar se nuk aplikojnë në konkurse që i shpall Ministria e Arsimit, por ne nuk konkurojmë se nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës kërkojnë që tekste tona t'i dorëzojmë në gjuhën maqedone dhe cirilik. 2009-2010 për herë parë, domethënë, u hap një konkurs nga ana e ministrisë për botimin e teksteve shkollore për shkollat e mesme profesionale. Dhe gabimi i parë, domethënë, që u bë, ne në konkursin kërkoshe që autor shqiptar tekstet e tyre t'i dorëzojnë në gjuhë maqedone dhe fondin cirilisë. Që plus kishte edhe një pikë atje ku nga autorët kërkoshet që të bëjnë lektyrimin nga lektorët të cilët kanë licencë. E po në Maqedoni nuk ekziston institut për licencimin e autorëve që të bëjnë lektyrimin e teksteve. Mirë po, pa ma parasysh në ato, bom reagimit, unë personalisht, dhe më thonë, kontaktu edhe zëtri Safet Nezirin, edhe zëtri Abdil këtë ishë ministrin a Adilaqimi dhe shumë struktura tjere Gjevat Ademi që të ndryshohet konkursi. Mirë po, ato nuk e ndryshohet unë me Nureddin Nureddin dhe disa profesor aplikum, por tekstet i dërzuam në gjuhë shqipe. Me automatizëm ato i kanë eliminuar, të thot, bjen ajo se ne nuk jemi të interesuar ose nuk kemi pregatitur, ne kemi pregatit tekstin, jemi të gashme të aplikojmë, por konkurs ka pas vetëm një herë. Unë personalisht domethënë, kam apliku, domethënë, kam dorëzu ato tekstet e mija në tre libra, pa social për tre libra, elektronika analoge për profilin elektronik dhe telekomunikacion, pas te kam dorëzu tekstin tim në gjuhë shqipe për ta pranu në 2010, domethënë, konkursin në gjuhë shqipe, flasim teksti ka qenë elektronik për drejti profilin arsimor, teknik kompjuterike dhe automatik, dhe teksti tjetër, libri tjetër ka qenë po me titull njëjtë, elektronik, por për profilin arsimor, teknik i elektroenergjetikës. Gjatë ditës së djeshme, këshilltari në Ministrinë e Arsimit Safet Neziri tha se autorët shqiptar vetë nuk konkurojnë në konkurset e kësaj ministrie.